para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Duke qenë një ndër emrat më të kërkuar nga publiku, Mozzik po siguron dhe të ardhurat të majme, ku kësaj radhe pas ka vendosur që t'i bëjë vetes një dhuratë simbolike. Ai sapo ka bler një vetur, marka e cilës quhet Lamborghini Urus, ngjyrë të kuqe. Me sa duket, Mozzik di si t'i bëjë qefin vetes.